Përshëndetje të gjithëve, unë jam Mirveta Pazaj, përfaqësuese e Partisë së Republikane. Ndihem shumë e respektuar që ndodhem në këtë tryezë të rrumbullakët për të diskutuar një çështje shumë të rëndësishme që na prekupon të gjithë gratë në radhë të parë, por e gjithë shoqëria. Dhe me këtë rast përcjell një falënderim shumë të madh për LSI-n në vazhdim të edhe të tryezës rrumbullakët që organizoi Partia Demokratike pak më parë, sepse më së fundi ka iniciativa të cilat duan të bëjnë të gjithë të bëjnë së bashku, të bashkëpunojnë për politika dhe eksperienca përgjithësuese më të mira që adresohen çështjes të dhunës dhe çështjes për të bërë një shoqëri akoma më aktive. Koncepti për një shoqëri aktive gjithsesi është shumë i lashtë, i konceptuar në mënyra të ndryshme. Gjithsesi, ajo që mendojmë se është e përbashkët është që gjithsecili duhet të dalë përtej kornizave të rehatisë personale. Duhet të mendojë se shoqëria nuk është vetëm familja ime, familja e ngushtë dhe rrethimi i ngushtë. Është e gjithë shoqëria që ka nevojë për kontributin tonë, për të qëndruar, të gatshëm për të mbrojtur çdo vlerë që i takon shoqërisë, sepse nuk është një vlerë personale, por është një investim i një shoqërie në vite. Mendoj se çështja që adresohet dhunës së grave është një problem që ne e vuajmë çdo ditë, por akoma nuk kemi gjetur mundësinë për të prodhuar mekanizma për ta eliminuar, për ta minimizuar këtë. Mendoj se e folur atroç është shumë e mirë. Besoj se edhe në këtë tryezë të rrumbullakët shohim diferencën që mund të kenë diskutimet e përfaqësuesve të partive politike me atë të shoqërisë civile, e ngren zërin më lart. Megjithatë, partitë politike janë promotori i organizimit ose një forcë ndryshe që mund t'i tërheqë gratë, mund t'i bëjë dhe t'i interesuara për ato që kanë interesin ndoshta dhe imediat. Por kombinimi këtyre interesave për t'i ngritur për te interesave partijak do t'ishte shumë e rëndësishme. Por që të arrijet kjo, është i rëndësishëm roli partive, të cilat e organizojnë gruan, e ngren, e ndoshta, krijon një frym advokasie për problemet që kanë gratë. Dhe po të shikosh trendi i partive të cilat janë mbase të sukseshme në politikën shqiptare, është pikërisht, janë ato parti të cilat prodhojnë politika më të mira për gratë. Edhe ndoshta LSI-ja, ta them e xhelozuar, është një nga këto modele. Jo, congratulations for you. Gjithsesi, unë mund të them se gratë në fund të fundit janë ato që duhet angren zërin për veten e tyre, që të prodhojnë politikat më të mira për veten e tyre. Nëse i referohemi thënies së Nën Terezës, e cila shprehej se mos ju drejtoni, mos prisni nga liderët, por drejtojuni forcës njerëzore për njerëzimin, dhe nëse duhet ta përkthejmë ndryshe, për kontekstin e kësaj sale, mund të themi, ne gratë nuk duhet të presim nga liderët, por gratë të ndihmojnë gratë. Dhe atë të që tha zonja Albana, se mbase duhet ishte bërë, akoma më shumë është e vërtet. Gratë duhet të ndihmojnë më shumë gratë të cilat duhet të tërheqin në tavolina për të edukuar, për të ngritur nivelin e tyre, për të qenë më prezente dhe për të hequr ndoshta edhe pse jo atë drojen që atyre që ato i karakterizon. Kanë drojen sepse kanë respektin në radhë të parë, sepse kur i drejtohen tjetrit duhet të jenë jo vetëm të sigurta, po kanë dhe dëshirën të mos e fyjnë për atë mos kuptim që ata kanë. Unë mendoj se Partia Republikane i ka mshuar fort çështjes së për pjesëmarrjes së grave në politikë. Dhe gjithashtu, duke e tërhequr atë si një element të rëndësishëm pikërisht për të lançuar një nga shtyllat kryesore të Partisë Republikane, siç është familja. Sloganet më të bukura që kam dëgjuar për familjen, mendoj se kanë qenë nga Partia Republikane. Dhe të thuash të vërtetën, këtë parti e kanë mbështetur dhe mbështesin vazhdimisht gratë. Gratë dhe rinia në përgjithësi për partit janë si dy sytë, sepse vërtet ato sjellin vota, por partit duhet i kthehen politikave që duhet prodhojnë për gratë. Gjithsesi, unë mbetem me shpresën se kjo tryezë do të trajtoj çështjet që i adresohen dhunës të grave dhe se si mund të tërheqim ne gra të cilat duhet jenë më aktive për të ngritur zërin brenda partisë, për të kërkuar që ato të dëgjohen jo si një partner, por si një
opozitë brenda partisë, sepse çështjet e grave janë ato që duhet të trajtohen me përparësi, sepse çështjet e grave nuk janë të familjes, po janë çështje të gjithë shoqërisë. Dhe diçka tjetër, nëse do dëgjohet me forcë zëri grave, thënia e artë është një shoqëri ku dëgjohet zëri i grave nuk është më pak feministe, por është më pak njerëzore. Faleminderit.